Ditën e djeshme, Liam Osmani, banori më i ri i Big Brotherit, i cili u fut atje një natë më parë, është shoqëruar në ambientet e policisë. Pranë komisariatit numër 3 këtu në Tiranë, ku i është bërë me dije se ndaj tij ka një vendim penal të formës së prerë, i cili e dënon atë me 2 vjet e 6 muaj burgim nën akuzën e mashtrimit. Sigurisht që habia në momentin e parë ka qenë e madhe. Personi nuk ka patur asnjë dieni për këtë çështje, nuk është informuar asnjëherë nga organet përkatëse, qoftë në fazën e hetimit, qoftë në fazën e gjykimit të çështjes, ashtu si kundër edhe për vendimin e gjykatës penale, dhomës penale të Tiranës. Në këtë padieni, sigurisht që personi ka ardhur në Shqipëri, ka kaluar shërbimet e kontrollit pranë aeroportit të Rinasit pa patur asnjë problem. Ka qëndruar disa ditë në Tiranë derisa natën mbrëmjet e shtunës është futur, është bërë banori më i ri i shtëpisë së Big Brother.